kam lidhje rutin, të cilat nën leadership në kryeministri, që është një kosisht edhe kryetar i komitetit drejtues, që kemi quar ato kështu të veriu, diskutohen problematika dhe më marrë të rëndësishme, duke filluar nga kryetarët e bashkisë. Vlerësimi i performancës, vlerësimi i buxhetit, vlerësimi i shërbimeve që janë ofruar apo duhet të ofrohen në bashkitë tashmë rishtazi të krijuara, sigurisht me përjashtim të bashkisë. Ka një zgjidhje për këtë ngërzhda, do t'jeni ju një prej emrave që mund të merrni postin e kryebashkiakes? Për momentin, atëherë, në këto mbledhje dhe në mbledhjen e sotshme nuk është diskutuar as ngërzhja, as problematika, le të themi, në lidhje me kryetarin e bashkisë në Shkodër. Bëhet fjalë për disa qarqe, qarku i Lezhës, qarku i Shkodrës, qarku i Kuksit, qarku i Dibrës, të cilët diskutojnë problematikat, pra janë një sër problematikash dhe shumë kryetarë bashkish, disa të vjetër me eksperiencë, disa të ri, por kanë eksperiencë të përpashme në administrim dhe në organizim të punës. Sigurisht u diskutua dhe elementi i dytë, që është elementi i organizimit në Partinë Socialiste, zgjedhjeve në organizata, ku të jemi sa më pranë dhe sa më afër komuniteteve dhe të zgjedhim jo vetëm anëtarët e Partisë Socialiste, të cilët janë të hershëm pranë forumeve tona, por që shumë rëndësishme mesazhe që zgjerojnë dhe të hapin partinë me gjithë ato individ, qytetarë aktiv të cilët duan të aderojnë dhe duan të jenë pjesë aktive për të marrë vendime të rëndësishme në lidhje me komunitetin që do të përfaqësojnë. Ju faleminderit.